Vitet e fundit kemi dëgjuar shumë konceptin siguria ushqimore, por çfarë është siguria ushqimore? Atëherë, siguria ushqimore është një disiplinë e bazuar shkencore, e cila dhe ndërthur, do me thonë, edhe veprimet që duhen të ndërmeren në mënyrë që të garantojmë që produktet ushqimore që prodhohen, konsumohen dhe gjatë gjithë zinxhirit agroushqimor deri te konsumatori final që ne e quajmë nga ferma deri në tavolinë të jenë të sigurta dhe të lira nga çdo kontaminant ose ndotës i cili potencialisht mund të jetë shkaktar i një rreziku ose shfaqjes të një sëmundje me origjinë ushqimore. Rregulli më i rëndësishëm është të konsumojmë ushqime të shëndetshme dhe të sigurta. Por shtrohet pyetja sa ky rregull është respektuar në Kosovë dhe sa konsumatori është i mbrojtur në këtë drejtim. Duke pas parasysh edhe faktet nga shpërthimet e mbështetshme që ndodhin me sëmundjet me origjinë ushqimore, por edhe bazuar edhe në të dhënat që ne kemi marrë nga hulumtimet e tona si akademi, mund të konstatojmë që lë shumë për të dëshiruar. Do të thonë ka shumë hapësirë për përmirësime. Ne faktikisht nga vitin vet shënojmë ngritje të nivelit të sigurisë dhe cilësisë së produkteve ushqimore. Dhe kjo jo vetëm fal punës tonë, sigurisht jemi ata liderët që e rregullojmë sigurinë ushqimore në vend, por edhe fal ngritjes së vedijes, edhe të bizneseve, edhe të vetë konsumatorit, të cilët gjithmonë po kërkojnë produkte më të sigurta, produkte më të cilësore. Kjo pastaj e vën në presion prodhuesin, tregtuesin, që të sjellë produkte të cilësisë më të mirë. Por çfarë do të qofshin cilësitë e produkteve, ato duhet gjithmonë të plotësojnë kriteret bazë ligjore të sigurisë ushqimore, të cilat gjithmonë kontrollohen nga AUV-ja dhe ne mbajmë përgjegjësim për secilin produkt që tregtohet në Republikën e Kosovës dhe niveli sigurisë në nivel vendi ka qenë i mirë dhe po shënon ngritje çdo ditë. Ne kemi ushtru kontrola në të dy linjat, ato kufitare dhe të branshme, që gjithmonë të garantojmë që produktet që vinë në kontakt me konsumatorin të jenë të sigurta për konsum. Siguria ushqimore në Kosovë është drejt normalizimit, por nga analizat që janë bërë në shumë produkte gjatë këti viti, si pas të dhënave të Departamentit të Teknologjisë Ushqimore dhe Bioteknologjisë në kuadër të Fakultetit të Bujqësisë dhe Veterinarisë, rezultatet nuk janë të kënaqshme. Është një vërtet tjetër që gjithku në botë ndodhin shpërtimet, mirë po mendoj që këtu është një riziku është pak më i theksuar. Dhe arsyeja pse po e mendoj këtë, tash duke u bazuar edhe në disa studime që ne kemi bërë në lidhje me rrezikun mikrobiologjik dhe atë kimik që kemi zhvilluar disa hulumtime në nivel të fakultetit tonë në teknologji ushqimore dhe bioteknologji ku unë jam profesorisht dhe jap mësim. Kemi zhvillu disa ullumtime për patogen të ndryshëm, edhe për mikroorganizmat, dhe me thëmë patogen që shkaktojnë sëmundje në origjinë ushqimore, të cilat shpesher mund të jenë edhe fatale, vdekje prurëse, por edhe me në aspektin e sigurisë ushqimore nga aspekti kimik, në lidhje me ndotësit e ndryshëm, si që janë prania e pesticideve, antibiotikëve, që në produktet me origjinë shtazore kryesisht, pesticideve në ato me origjinë bimore. Pastaj kemi zhvillu edhe disa hulumtime për që ndërlidhen edhe me ndotjet mjedisore, sepse ne jetojmë në një koncept që duhet ta shikojmë si një shëndet, shëndetin e kafshës, mjedisit e datë të njeriut, nuk i ndojmë dot. Dhe në këtë koncept kemi bërë edhe disa studime edhe për pjesën e mineral, lëndëve minerale dhe metaleve të rënda, sidomos në disa produkte ushqimore, dhe shpeshherë, mos me thonë gjithmonë, sepse padyshim kemi edhe produkte që janë konform gjitha rregullave, por shpeshherë hasim në rezultatet tona na japin pasqyrën që ekzistojmë në treg produkte që janë jo të përshtatshme në kuptimin ka nivele më të larta se sa ato maksimale të lejuara nga standardet përkohëse. A
Ajo që mbetet shqetësuese sipas këtij departamenti janë të gjeturat në produkte të gatshme dhe produkte të mishit. Në disa hulumtime për patogenet, për shembull kemi bërë në industrinë e mishit duke përfshirë nga thertoret edhe deri në markete, do me thonë si konsumator final ne që i kemi marë produktet, dhe që janë analizu për pranin e listeria monocytogenes, salmonellës, e kolit, dhe Staphylococcus aureus, e cila biles është studiu edhe antibiotik rezistenca, që është një shqetësim tjetër për shëndetin publik. Dhe të gjithura tona, do me thonë, ka pas prani, do me thonë, të këtyre patogenëve, në produkte që janë analizu, dhe më shqetësuesja është prania e tyre në produktet e gatshme për konsum. Në kuptimin e produkteve që nuk pritet të kalojnë një trajtim termik para konsumimit të tyre. Siç është, pastaj kemi pothuajse të njëjtin patogen, kemi bërë edhe në këtë laborator bashkë me kolegën time profesoreshën Reze, e cila është eksperte për pjesën e biologjisë molekulare, dhe nga pasi kemi bërë, do me thonë, metodat e kombinuara për me pasë disa rezultate sa më të sakta, në këtë laborator kemi zhvillu pastaj disa produkte, do me thonë të njëjtë patogen kemi analizu të produktet e tjera, si që është salatat e gatshme për konsum, që i shohim sot me ndryshimin e stilit të jetesës gjithmonë, po kemi nevojë për produktet sa më të gatshme, ndërkohë që rreziku i ushqimit së mundjeve me origjinë ushqimore të këto produkte zakonisht është më i lartë, sepse ato nuk do t'i gatuajnë, nuk do t'i trajtojnë termikisht në mënyrë që t'i inaktivizohet nga pjesa mikrobike. Pra, në salatat e gatshme, ky ka qenë arsyeja pse kemi marrë pikrisht këto lloj produktesh, djathin, akulloret dhe në qumshtin. Edhe këtu kemi gjetë, domethënë, kemi pasur gjetje të patogjenëve. Pastaj një studim tjetër që ndërlidhet me sigurinë ushqimore që unë bashkë me disa kolegë të mi kam zhvillu, ka qenë pikrisht në këto produktet e mishit, përveç analizave mikrobiologike, kemi zhvillu edhe spektrin e atyre fiziko-kimike. Dhe një e gjetur interesante ka qenë fakti që nitritet dhe nitratet, si përfundim kemi gjetë që janë përdorë në nivel jashtëzakonisht larta, do më thënë jashtë çdo standardi, duke pas parasysh rrezikun që këto si aditiv ushqimor paraqesin, gjithmonë nëse përdorën jashtë limiteve të lejuara nga Bashkimi Evropian, sepse janë limitet përcaktuara saktësisht, brenda të cilave ne jemi të sigurt, që mos me alarmu gjithmonë aditivët me i lidh me rrezik, por janë me rrezik vetëm atëherë kur nuk respektohen kushtet edhe limitet e maksimale të lejuara për të përdorur. Dhe në rastin konkret ka rastis, të me thone, tjilë që shumica, fatkeqësisht shumica e produkteve të analizuara kanë qenë jashtë standardit. Dhe sa për informim do shta për publiku në gjërë, këtu lloj aditivësh, nitritet dhe nitratet, nitritet sidomos, kur gjatë trajtimit termik, zhvillohen disa produkte nitrozamina, do më thonë që janë kancerogene. Do më thonë, është shkencërisht e vërtetume që mund të jenë shkaktar i shfaqjes tumoreve të ndryshme dhe qelizave kancerogene në organizëm. Dhe kjo është, do më thonë, mjaft alarmuese, prandaj edhe e thash që vërtet është një fushë që duhet vepruar sa më shpejt në mënyrë që me parandalu së mundjet me origjinë ushqimore dhe me ngrit nivelin e shëndetit publik në nivelin e dukur. Sigurisht që ushqimet janë fushë të ndjeshme, të cilat kërkojnë kujdes të vazhdueshëm në të gjitha nivelet, në gjitha hallkat të zinxhirit, duke përfshirë ata edhe të gatimit dhe servimit për konsumatorin final që shërbejnë nga lokalet e gastronomisë. Ne këtë vit kemi pas dy incidente me elnime, në të dy incidentet veprimet autoriteteve, jo vetëm me AUV-s, por edhe i KSHP-s, policisë e prokuroris, kanë qenë të menjëhershme, kanë qenë profesionale, kanë qenë efektive, dhe ne në hapa të shpejt e kemi gjetë shkaktarin, dhe i kemi ndërmarë gjitha veprimet ligjore, në bazë të kompetencave dhe mandatave si autoritete, që të dyja rastet janë trajtuar në përpikëri si pas procedurave ligjore. Incidentet në ushqim janë gjithmonë të mundshme dhe janë gjithmonë të papritura, ato nuk përjashtuan që ndodhin në anëtarmën,
dhe për këtë arsye ekzistojnë edhe autoritetet të cilat gjatë gjithë kohës monitorojnë, kontrollojnë dhe punojnë që truhet siguria dhe truhet shëndeti dhe jeta qytetarëve e tonë. Kjo vetë është vazhdimësi e viteve të kaluara, sigurisht ka ngritje të nivelit, e thash edhe në fillim, dhe ne presim që edhe vitin tjetër ta nisim me punë dhe suksese të tjera, që ne të kontribuojmë sa më shumë në ruajtje të shëndetit të përgjithshëm publikut. Një nga masat e veprimit parandalues sipas Regjepit duhet të jetë edhe edukimi i konsumatorëve, filluar nga trajtimi, gatimi dhe ruajtja e duhur e ushqimit për të mbrojtur veten nga sëmundjet e ndryshme të shkaktuara nga këto produkte. Mendoj që ajo çfarë është e domosdoshme konsumatori të di, ishte dashme me u zhvillu disa kampanja vendimi në lidhje me le të themi leximin të ketë një urrë se si lexohet një etiketë. Rrath parë. Do të thonë çfarë nënkuptojnë raditja e përbërësve në etiketë. Kur po them etiketë, po mendoj sepse po themi sa edukojmë konsumatorin, po ne jemi dëshmitar që shpeshher nëse kthehemi vetë si konsumator, sepse në funditës të gjithë jemi konsumator, hasim produkte që nuk kanë etiketën në gjuhën shqipe. Më pak tani, po zbatohet më mirë kjo pjesë e legjislacionit ushqimor, por ende hasim produkte që janë vetëm në gjuhët e ndryshme të prodhuesit dhe nuk i gjejmë domethënë në gjuhën shqipe. Kjo është domethënë jashtëligjore. E para punës, çdo produkt duhet të ketë etiketën në gjuhën shqipe, nëse ndodh kjo konsumatori ka të drejtë të apelojë ankesën e tij në organet përkohëse, në Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë, është ai numri pa pagesë për njoftimin e shkeljeve të tilla. E dyta duhet të di se çfarë kuptojnë ajo raditja e përbërësve në etiketë që realisht, do me thonë, në basë ligjit europian dhe ati vendor, raditja e produkteve bëhet nga produkti me përmbajtjen më të lartë në sasi, deri te ai në përmbajtjen më të vogël në sasi, deri te ke fundit. Pastaj, normal, data e skadencës. Është e rëndësishme të dihen përbërësit, sidomos alergenët, substanca që mund të shfaqin alergji të ndryshme, edhe kjo është ndërlidhet me sigurinë ushqimore, duhet, është detyrim që të jenë me bold, me atë ngjyrën e theksuar, në mënyrë që të vrojnë syrin, të kapin syrin e konsumatorit, mos përviden situash në kuadrin e gjitha atyre të dënave që ne i hasim në etiketë. Etiketa gjithashtu duhet të përmbaj edhe udhëzimet e ruajtjes, që është shumë e rëndësishme, në çfarë kushte duhet të ruhen, si të pahapura ose edhe pas hapjes, në çfarë kushte duhet ruhen dhe në çfarë afati kohor duhet të ruhet pas blerjes së këtij produkti ushqimor. Mandej, kjo saj përket njohjes së etiketës dhe leximit të kësaj. Mirpo, çfarë është shumë e rëndësishme është në që të krijohen praktika të mira të higjienës dhe praktika të mira të trajtimit të ushqimit edhe në kushtet e shtëpisë pas blerjes së produkteve ushqimore. Do të thonë duhet të ruhen, është një, do të thonë disa hapa shumë të leta që ne si konsumator mund t'i bëjmë në mënyrë që të parandalojmë shfaqjen e sëmundjeve ushqimore. Dhe ndër ato mund të përmendim për shembull nuk duhet që në frigorifer të ruajmë produktet e zjerë të gatuara me ato të freskëta. Për shembull një gjelle kaçme ose frutat të jenë të ekspozuara bashkë me mishin e freskët që sapo është blerë dhe ka me u gatu gjatë ditëve në vazhdim ose perimet dhe mishin e hapur, domethënë sepse ne e quajmë domethënë kontaminimin e tërthartë, që mund të ndodhë një produkt i kontaminuar, normal një produkt i freskët, i pagatuar ende, përmbahen mikroorganizma sepse e dimë që mikroorganizmat janë kudo ndodhura dhe ne bashkëtojmë me to. Mirpo, këto produkte numri mikroorganizmave është më i lartë edhe atyre patogjenëve. Edhe nëse po mendoj natyralisht ndodhen, numri më i lartë i ndotësve bakteriologjik le themi. Dhe ndërsa te produktet finale që janë gatshme për konsum, kjo nuk duhet të jenë prezente. Dhe në momentin që i lëm bashk në një hapësirë të hapur dhe të ofërt, ato mund të ketë këtë kontaminimin e tërthort, dhe më thonë që të bartë mikroorganizmat nga një rëtet tjetëri produkt. E para, e dyta, pasaj tjetër, një këshilë që tani po mbjen, dhe më thonë shpejt në dërmend, është që nuk lejohen produktet për shembull nëse një produkt i ngrirë që ruhet në ngrirje të thellë, shkrihet, nuk u xhan të ringrihet përsëri.
Edhe kjo është çështje mandej që takon konsumatorit. Nëse bëhet kjo ringrirja, më nuk është çështja e cilësisë dhe sigurisë së produktit fillimisht siç është vlerë, por është një devijim i cilësisë që është edhe sigurisë ushqimore që ndodhet nga vetë konsumatori. Pastaj ushqimin e gatuar, sidomos tash në prag festave, për shembull kemi atë tendencën me gatu më shumë ushqime se kemi nevojë dhe shpeshherë për mos me hedh ushqimin, i ruajmë, që është shumë në rregull, mirë po duhet të dim mënyrat e ruajtjes. Duhet ushqimi i cili është gatu, është zi, ose është trajtu termikisht, mund të ringrohet vetëm një herë. Domethënë, mund të ruhet në frigorifer, të ringrohet, temperaturat e ringrojes duhet të jenë pa tjetër mbi 60 gradë Celsius, dhe pastaj mund të konsumohet, dhe nëse ftohet për sëri, nuk u xhen të ringrohen për sërish. Kjo sepse pastaj kanose me rrezikun e atyre mikroorganizmave që kanë bjetu në këto trajtime, ose dhe toksinat që janë rezistente më shumë në ndaj trajtimi termik, të jenë sasira shumë të larta dhe të shfaqin një rrezik potencial për shëndetin tonë. Sa i përket ruajtjes në temperaturat frigoriferike, qofshin ato të ngrirjes ose frigoriferike, duhet kemi parasysh që duhet respektu strikt kërkesat që ka çdo produkt gjatë gjithë zinxhirit, përfshi edhe në prodhim, në depot, edhe gjatë transportit. Nuk mund të transportohen produktet që janë frigoriferike ose të ngrirjes makinat ose me automjetet e zakonshme transporti. Duhet pa tjetër edhe ato të jenë frigoriferike dhe pasaj edhe në markete. Shpesher hasim, do me thonë, edhe në markete produktet frigoriferike si djatrat e ndryshëm në mes të marketit, do me thonë në një ishull që kryohet në plaka, do me thonë nuk është pare në ambient frigoriferik. Dhe kjo është totalisht e papranueshme, sepse është e pamundur temperaturat aty të arrijnë nivelin e duhur, sepse temperaturat frigoriferike janë duhet të ruhen në mënyrë që të kemi këtë kontrollin e mikroorganizmave patogjene që i përmendëm pak më herët, duhet të jenë maksimumi 4 gradë. Domethënë temperatura frigorifikere, ndërsa ajo e ngrirjes duhet të jetë maksimumi -18 gradë, domethënë -20, -18, dhe çfarë është e rëndësishme është që kjo temperaturë të jetë konstante, mos kemi ngrirje shkrirje, sepse edhe këto ndikojnë në humbjen e cilësisë së vlerave ushqyese të produktit. Atëherë si këshill për konsumatorët mund të japim që në rast se vrin krijimin e borës siç thati ose gricave në frigorifer, kjo është një dëshmi që ka pas ngrirje shkrirje të produkteve dhe të bëjnë kujdes, domethënë nëse kemi dëmtim të paketimit për shkak të këtyre ndryshimeve ose edhe ndryshim të ngjyrës nëse janë produkte në qese që janë të tejdukshme dhe shihet produkti, ndryshime organoshqisore, organoleptike të pamjes, që në pamjes po arduken jo të mira, të mos i blenë këto produkte, të shmangin sa më shumë. AUF, si pas zëdhënësit Thaçi, zbaton obligimet dhe detyrat në drejtim të sigurisë ushqimore, por ajo që vazhdon të vështirësoj punën e tyre është mungesa e inspektorëve të sigurisë ushqimore. Tani me ligjin e ri të inspektimeve, është i paraport të themelohet edhe një trup e ri inspektuese që do të quhen inspektorët e sigurisë ushqimore. Deri me tani, kjo fush është mbuluar nga inspektorët sanitarë, të cilët kanë qenë të organizuar nën Agjencinë e Ushqimit dhe Veterinarisë. Nga data 9 nëntore vitit 2023, këta inspektorë janë transferuar në bazë të këtij ligji në Ministrinë e Shëndetësisë, atje janë grupuar si inspektorate shëndetësore. Ne tani jemi duke funksionuar vetëm me inspektorë veterinarë dhe fitosanitarë. Presim që shumë shpejt, nuk mund të përsaktoj afate data, sepse prej se jam zëvëns, po premtoj që do të morim inspektor dhe jemi në pritje, uraj që shumë shpejt kjo trup e re të punësohet, ka kuadrat mjaftueshme Republika e Kosovës, sepse janë disa fakultete dhe universitete që ofrojnë programe në fushën e teknologjisë ushqimore, bioteknologji, nuk e di që quajnë departamentet saktësisht si emra, por e di që janë 4 prej tyre që ofrojnë programe të fushës së sigurisë ushqimore dhe janë kuadra të reja, janë kuadra mirë të përgatitura profesionalisht, nuk ka pas më herët, me sa më kujtohet mu, është viti 2010 dikun, nëse nuk gabaj, është viti parë kur është organizu si program
në Republikën e Kosovës, dhe tani nga jo kohë, dhe me tani ka kuadrat mjaftushme dhe uraj që shumë shpejt institucionet të në ndihmojnë, të në përgjigjen që t'i hapin konkurset dhe të pranohet kjo trupe re inspektuse që do t'jetë të jetë e nevojshme për të mbikëqyrë sigurinë ushqimore në nivel vendi. Si do qoftë, Agencia e Ushqimit dhe Veterinaris, pavarësisht sfidave në ofrimin e shërbimit kashi qytetarëve të vendit, ka shënuar edhe sukseset e saj. Ne në këtë vetë jemi përballë edhe me dy situata tjera të krizave që kanë qenë me smundje infektive. Mortaja afrikane derit është ka qenë për herë të parë prezente në Kosovë dhe ne kemi menaxhuar me sukses dhe kemi marrë lavdata edhe nga organizatat botërore për shëndet kazhe. Në nëntor kemi pasë vetëm një rast të izoluar të prezencës e gripit të shpezve, të cilin ne kemi izoluar me njëherë, kemi vendosë masën e karantinës dhe fatmirësisht nuk kemi pasë asë një rast tjetër. Kjo do të thëtë që me këto dy suksese që janë shumë mëdha, AUV-ja e ka përmbyll vitin me shumë pak dëme ekonomike, qoftë për ekonomitë familjare, qoftë për ekonominë shtetërore, kemi tregu profesionalizëm dhe shpejtësi në reagim. Dhe kjo ka qenë qelësi i suksesit që ne i kemi menaxhuar me sukses këto dy smundje infektive. Vitin arshëm sigurisht me një riorganizim të ri, prisim që shumë shpejt edhe zyret e reja regionale të lëshohen në punë, janë të gatshme tani, është një projekt i financuar nga Bashkimi Evropian. Dhe këto objekte në radhë parë sigurisht do t'ju shërbejnë kolegëve inspektorë që janë të vendosur në zyre regionale, pastaj do t'ju shërbejmë gjithë qytetarëve të Republikës Kosovës, cilët kanë nevojë të marrin shërbime pranë Agjencisë së Ushqimit dhe Veterinarisë. Për momentin janë 5 objekte të cilat janë ndërtuar dhe ne shumë shpejt presim që nisim ndërtimin në dy të tjera, sepse dëshirojmë që secili region ta ketë zyren regionale të AUV-së, sepse mandati jonë, detyrat tona, punët tona lidhen me jetën e përditshme të qytetarëve. Dhe ne dëshirojmë që shërbimet t'i ofrojmë sa më afër tyre dhe të ofrojmë kushtet e mira që ata në rastet kur kanë nevoja çfarë do të qofshin ato me agjencinë edhe kur dëshirojnë të raportojnë e që ne i falenderojmë për bashkëpunimin që po tregojnë, gjithmonë të kenë edhe ata kushtet mira që kur të vinë në një objekt shtetëror të jenë kushtet që edhe ata do të jenë krenarë në shtetin e tyre. Sipas të dhënave të Agjencisë së Ushqimit dhe Veterinarisë, këtë vit janë kryer rreth 70.000 inspektime, nga to shumica kufitare. Janë testuar mbi 3.000 mostra dhe janë asgjësuar rreth 1.200.000 produkte. Këto të dhëna flasin për angazhimin e kësaj agjencie në mbrojtjen e shëndetit publik.